për mu është e disata herë që marrë pjesë edhe si organizat, po edhe si biznes, nuk është hera parë. Vinim nga shoqata kulturore Tradita e Obiliqit, me qenë se kam 2 shoqet që marrin pjesë me ushqime tradicionale, tegla me ushqim me turshi, jesene, po unë jam këtu si biznesën. Po, në minutin që këto organizime vinë nga komunat, edhe vinë nga shoqata të ndryshme, përkraja për neve është maksimale, se të paktën e ngrisim vetën, edhe si OJQ, po edhe si njerëz me një ide që fillojnë të merremi se ka zonja që me vinë për herë të parë, ndoshta me gatime tradicionale, për shembull vjen hera e parë, një është një ide e mirë se këto gratë kanë fillu të vedisohen në një farë mënyre, po edhe të ngriten në një farë mënyre për veten. Po, kur është puna si organizatë Komunë të Obiliqit, organizojmë ushqime tradicionale ndryshme, organizojmë koktej, ato i kemë me pagesa, do të thonë është diçka e mirë që vjen çdo herë. Po, që ku i kemë atje? Po. Edhe kjo është me po kjo është si biznes. Do të thonë është aeroterapia që merrem unë veç me prodhimin e mjaltit, ndërsa këtu nuk ka dhënë mundësia që të jem veç e festat me ushqime tradicionale dhe gjëra tjera. Organizimi i panairit është një diçka shumë e mirë, sepse ju jep mundësi të gjitha grave rurale që ta promovojnë produktet e veta edhe prodhimet e veta që t'i binë të freksta për konsumatorin drejt për drejt të konsumatorin. A keni ndonjë ndihmë jashtë panairit nga ministria? Për momentin nga ministria jo kam, nga Caritasi Zvicran Austriak i kam, nga Erea, edhe mendimin e tyne dhe Pepeko, po, i falenderoj të gjithë për ndihmën që më kanë dhënë edhe më kanë ofruar që të jem sot këtu. Marë ajvar, pingjur, tushia, të përgjithshme, reqelna, me ftume, kumlla, me të gjitha. Fizike që më shumë të ndojë qare një që për më të e mundore, për filigrane është, kjo